Austria ka njoftuar fillimin e një fushate që synon të sjell vendet e Ballkanit perëndimor më afër Bashkimit Evropian, përfshirë këtu edhe Kosovën dhe Shqipërinë. Ministri i Punëve të Jashtme dhe Integrimit të Austrisë, Sebastian Kurz, ka nisur një turne vizitash në 6 vendet e Ballkanit përfshirë Kosovën. Agenda e bisedimeve do të përqendrohet në sjelljen e vendeve të rajonit më pranë BE-s dhe në përpjekjet për zgjidhjen e krizës së refugjatëve në kufirin midis Greqisë dhe Maqedonisë. Këtë qëndrim, ministri 29-vjeçare ka shprehur në llogarinë e tij në Facebook, para se të filloj turin e tij nëpër Ballkan. Gjatë ditës ai ka qëndruar në Serbi, duke takuar krerët më të lartë të shtetit. Nga Beogradi ai ka shprehur mbështetjen për përballimin e valës së refugjatëve. Këtë vit ne e zvogluam numrin dhe jemi të vëdijshëm se kjo mund të ketë pasoja për emigrantët për gjatë rrugës së Ballkanit. Megjithatë, unë dua t'ju informoj se situata mund të ndryshojë dhe se ne jemi të gatshëm të mbështesim qeveritë për të frenuar valën e refugjatëve. Kryeministri serb Aleksandar Vučić tha se Serbia do të angazhohet në zgjedhjen e krizës së emigrantëve, por jo në dëm të ekonomisë së saj. Do doja të shija një zgjidhje evropiane për krizën e emigrantëve, por jam i friksuar, nuk do ta shohim atë së shpejti. Dalesa e parë Sebastian Kurz ishte në Sarajevo dhe pas Beogradit ai do të takojë krerët e shtetit në Podgoricë, Shkup, Tiranë dhe Prishtinë.